Ojina. Mirëmëngjes, mirëserdat. Mirëmëngjes, mirëmëngjes ju gjeta. A shkëna citi ju kemi këtu edhe pse ju jeni si shtëpis apo jo? Gjatë dy katë më lart. Vetëm një katë jeni ngjita. Pikë ashtu, jemi. Mirë, na tregoni pak më shumë rreth projektit. Ju jeni dy prej 13 studentëve të ABA-s apo jo që jeni pjesë e këtij projekti? Si ka qenë si eksperiencë për juve? Po, si fillim me folë edhe për organizatën që na ka mundësu krejt këta Play International, e cila është organizatë jo qeveritare, e themeluar në vitin 1999, që e themelu në Paris, France, pra, dhe ka për qëllim që të promovoj sportin si mjet për të edukuar, integruar dhe fuqizuar rinin dhe fëmijet. Kjo organizatë u lindë nga një besim se sporti është zgjidhja ma e mirë për mu balafaqu me problemet sociale apo me sfidat sociale që i kemi gjatë jetës. Kjo organizat që ku formu, do me thot, ka shpërndar programe në 15 vendet të ndryshme dhe kam përfitur rrë 700.000 fëmi për këti programe. Pedagogia është një metodologi e cila u kriju për kësaj organizate dhe ka fitu çmime të ndryshme, ku njëre nga ta është edhe që e ka fitu në vitin 2016 në sektorin e barazis gjinore, që e ka fitu çmimin për përfshirje sociale për mes sportit. Kjo organizat ka tri misione të strukturuara dhe të regjistruara që janë në Francë, Kosovë dhe në Burundi. Ndërsa sa i përket projektit tonë, Playing Together, që i kemi bo vetëm pjesën e partë të projektit, ka të bëj, do me thua edhe si që thate dhe me herët, ka të bëj me punimin me shoqëritë evropiane për të integruar sa ma shumë dhe për të përfshirë sa ma shumë fëmijet me aftësi të kufizuar në aktivitete fizike, në çdo sferë të jetës. Dhe si ka shku kjo pjesë e parë e projektit? Ka shku shumë mirë, këtë pjesë apo kemi pas të bëjmë, do me thua, me fëmijët që nuk kanë aftësi të kufizuar, vetëm janë ndryshuar aty në mentalitetin. Punohet në implementohet në 8 vende të ndryshme dhe punohet me fëmijë 8 deri në 12 vjeç, edhe ka objektiva të ndryshme ku një ndërta është, do të thonë, fëmijët të cilët nuk kanë aftësi të kufizuara të mësojnë sa më shumë përmes aktiviteteve sportive që kanë edhe elemente socioedukative, të mësojnë sa më shumë se mbi aftësitë e kufizuara, se si është mundje. Ndërsa ata të cilët janë me aftësi të kufizuara përfshihen sa më shumë dhe do të thotë ta din potencialin e tyre. Por më shumë fol edhe Ajde, sa në trego pa ti për eksperiencën tënde. Po, pa tjetër. Tash, qëllimi kryesor i projektit ton ka qenë ndryshimi mendimeve për aftësitë kufizuara përmes sportit. Do të thonë përmes sportit na ja u kemi bërë një përshtypje, një bindje fëmijëve që përmes lojës që e kanë zhvilluar ata që mos me pas menime ose diskriminime negative ndaj aty në njerëz që kanë nevoja të veçanta. Po, edhe paragjykime në këtë rast që jo nuk mund të luajnë, jo nuk janë për këtë pjesë e tjerë e tjerë. Ashtu. Kështu që kjo është ajo që ndryshohet në këtë rast. Ashtu. I keni pas 16 aktivitete apo që i keni 16 orë kanë qenë edhe 6 sesione javë për javë nga një. Tash na këto e kemi ndarë, ky projekt zgjat diku 3 vite. E këto e kemi ndonë 3 faza. Tash na tje e kemi përfundu fazën e parë. Faza e parë ka qenë me fëmijët që janë pa nevojat veçanta. Dhe më thonë, aty ne ja u kemi implementu që me një farë forme ata me kuptu që mos mi diskriminu fëmijët, ja kemi i dhonë shambull një loj, shambull për marëm lojën e basketbolit. Lojën e basketbolit, shambull i kena dhonë detyra. Ti kime lujt pa një dorë, ti kime lujt me një kam, ti me një fashë në sy, edhe me këtë formë që ata me kuptu ma mirë, me ndje në vete ma mirë, sepse me fjallë është pak ma ndryshe, me përjetim është shumë ma ndryshe. Pa tjetër, kur e përjeton vete është ndryshon gjitha e mendimi. Kjo u konë qëllimi parë në fazën e parë. Dhe më thënë, ne, sa po e kemi përfundu fazën e parë me fëmijë, pa nevoja të veçanta. Ta është faza e dytë, dhe më thënë, viti i dytë vjen me fëmijë të nevoja të veçanta që janë. Dhe më thënë, edhe këtyre fëmijëve, dumi me janë ndryshu pak a shumë mentalitetin që mos me pas frikë këta që me u inkadru në shoshni. Me pas atë vetë besimin vete, edhe atyre gjithmonë për me sportit, me disa lojrat veçanta, me disa lojrat kreative, me disa lojrat mira. Edhe në fund është faza përfundimtare, dhe më thënë faza e tretë, viti i tretë, në këtë fazë do të përfshijen edhe fëmit me nevojat veçanta, po edhe fëmit pa nevojat veçanta. Edhe këtu është qëllimi që mu argëtu së bashku, mos me pas diskriminime, menime të qia. Edhe mos me pas dalimet e tila.
dallime të tilla. Kjo është një gjë e mirë, të paktën ju fillimisht trajtoni njërën palë, pastaj tjetrën dhe pastaj bëjnë bashkë, ato ta kenë shumë atletë pastaj për të inkuadruar edhe për të kënaqur. Si e kanë pritur fëmijët këto në fazën e parë me atë që keni punuar? Fëmijët e kanë prit shumë mirë. Në fillim kanë qenë pak konfund se çka është u bo, se kanë ditë të sesioni parë pak ka shku abedin, po masanena në sesionet e tjera kanë kuptu shumë mirë, që au ka problematike nuk u kanë mi interpretu aftësit e kufizune që janë të po muna për na që mujë mi po, dikush që është nga rotë, së dikush që e ka komën, jënë ka ndështë atleta, fëmiti kanë vrejtë me njëherë, po ma e fështiru ka mi implementu aftësit e kufizume që nuk shihen, për shambull aftësit që regullimet e sjeljes, që janë aftësit që regullimet mentale, ato kanë qenë shumë aftështiru më fëmit me i vrejtë, u do është paka shumë me ja u bo mënyrë matë kujdeshme, në funde kemi pos se sesioni ka shku në tri foza, foza e por kanë lujtë pa temë, dhe me thonë kanë lujtë që shka ndosht vetë, veç më knaqë. Fozën e dytë, pastaj e kemi qitë temën, që ja u kemi dhonë role që Shef Ceku dhe kolegu, kemi pos role me mbyllë sëtë me lujtë me sëtë mbyllë, kemi pos role që du me cekë edhe ato që nuk jem po, që regullimin sielje që ka pos rashtë kur studenti ka pos rolin me dollë mu izolu nga kretë ekipi i ti, edhe mos me bo kur gjo, vetëm me najqë aty. Ka pos rashtë kur e ka pos topin, a i s'ka 5 sekunda o dosht me mojtë, mos me bo kur gjo. Me pos që shpëragojnë shok të ti, kur a i nuk e pasën topin. Do me thonë, kretë që to, u dosht që to ma shumë i vrejtë, se që to është ma problematike me vrejtë to që s'shien. Edhe foza e tretë u ka debati që e kemi bo një rreth, jemi ullë poshtë, edhe kemi besedu. Se që shkan kalu ata, qka kanë vrejtë, qfar aftësi kanë vrejtë, qfar aftësi nuk, do me thonë, mja jo për dhe mesajët që nuk i kanë vrejtë ata. Sa kanë ndryshu mendimi për fillimit në debatin që e kemi pas, qatë kanë qenë ndështë ta komentet për fundimtare që i kanë jelë gjatë saj faze? Po, me në fillim fëmit njerë nuk e kanë pritë shumë mirë, se thoshtë në pëses për mujë me lujtu në... Nuk e kanë kuptu qëllimin në fillim, se dhe na në fillim nuk ja kemi kalzu qëllimin. Po, se pasaj dhe ishim për me kuptu atave. Zagonisht në debat kalzuot ma shumë. Po, e tani në debat me kalimin e kohës, me kalimin e sesioneve, dhe më thënë trajnimeve, ata fillun me e kuptu, edhe vetë vetë ju, si pas gjesteve tyne, na e kuptojshëm që ata kanë një farë ndryshimin mentalitet në daj fëmive me nevojat veçanta. Dhe më thënë, kjo u konë diçka që u ka vrejt me sytë lirë. Qëllimi është kryer me sukses. Po, besoj që kjo program është shumë i rëndësishëm, u kryer edhe në shkolla dhe në klube sportive, për arsye se kjo e ulë edhe bullizimin, se bullizimi shumë shpesh, jo në shumë të në rasteve rrjedhë edhe prej këtyne aftësive, për dikush që ka syza ose dikush që nuk mundet me hecë mirë, rrjedhë shumë shpejt, ndërsa kjo mundet me eliminu sa do pak bullizimin, për atë arsye është edhe rëndësishme. Dhe sidomos tek moshat e reja. Po, tek fëmijët është më rëndësishme mu implementu në fillim, se nëse fëmija rritë të keqë, atëherë është shumë vështirë me përmisu diçka që e ki bo gabim. Po nëse mëson për fillimit mirë, atëherë ka me qenë shumë majlit me mësu diçka të ri. Tek debati, pas e tek ajo që në basi u bën lërat, qëfar diskutua, cilat ishin mendimet e fëmive, po edhe tujat në fakt? Kanë qenë, na kanë befasu shumë fëmit, nuk e kena pritë që kanë me pos ase mendime. Kanë qenë shumë mendime të hapën api tyne, kemi menu që kanë me vrejt ma pak, po kanë vrejt shumë ma shumë se na që kena menu. Përves të implementimi parë që e thash që kanë pos pak problem, se kanë ditë, jënë kodë diçka e re. Edhe na kure kemi bo, se na e kemi bo si fëmit, kure kemi mësu që shka mu bo, edhe na në implementimin e parë kemi qenë shumë të konfuzun. Edhe nuk e kemi ditë, kështë që fëmit nga kam befasu me mendime. Dhe një gjithë fundit, sa e ka ndryshuar ju kjo, dhe me thënë, në mendësin të uaj dhe në atë të qëfar... Shumë mirë e thatë këtë, se sa kanë përfitu fëmit prej neve dhe na kemi përfitu prej tyne, prej gjesteve tyne, normal që edhe na kemi mësu sene treja prej atyne, diku ku kemi pas gabime, jemi përmirësu, ose jemi mundu me përmirësu. Për gjithësi kemi fitu shumë një provoj shumë të mirë, se është diçka vërtet me vlerat mëdhaja kjo gjithë përfshirë se edhe fëmijët edhe për neve. Dhe më thëmë, për gjithësi u konë diçka shumë ka qenë diçka që ka pas ndikim anasjellta. Po pse ke mas shumë të fëmijëve, se janë shumë të pafajshëm dhe i japin mendimet krejt sinqerta. Duke parë edhe nga reagimi tuaja, duke që ka shkuar mirë gjitha, jeni kënaqur shumë, po normalisht ju presin edhe faza tjera, kështu që ne...